në porci, gjithë një dërmetani Florian Smakiqi, në mbrojtje Loren Çala, Bojar Plana, Lapidar Ladrovci, kapiteni i skuadrës dhe Drinor Morina, Garshin që është kapiten i skuadrës sot, më pas Via Sulmi, Termal Krasniqi, Meriton Korenica, Nazmi Gripshi dhe Teofilus Solomon. Sur më shumë se tre gola, e fundit është ajo Balkani Feronikeli 3-2 në vitin 2020. Teofilus Solomon, Krasniqi, top shumë i mirë, tani të shohim. Vizje fantastike në zonë dhe godet, ai që dit të bëj punën më së miri në sulm, Teofilus Solomon. Tër punën e kreu Nazmi Gripshi, duke inkuadruar Korenica për Gripshin, goditja e tij e pa përshtatshme, por përpara për Gripshin, arkimi në zonë për Teofilus Solomon. Ky është rasti edhe një herë. O, sfar gabimi tani nga Smakiqi, Gripshi, të shojmë tani Armen Thaqi, i vetëm për balë portës, sfar huqje tani nga Armen Thaqi, minuta 42 të ndeshjes, kjo është e rasti ma e shumë. E pranëm jafë mirë Teofilus Solomon, shtylla kësa e radhe, por ka pasur pozitja shloje, më herët e shojmë gjyqtarën asur duke 15 minuta pushim dhe më pas rikthehemi me 45 minutat e dyta të kësaj sfide. Ivan Shabani me kok tani Rustem Hoxha, përsëri Shabani në duel me sulmuesin Teofilus Solomon. Shmanget këy fundit, goditja nga distanca e pa portierin Smakiqi që ka dalë jashtë portës, por është e pasakt. Goditja kësaj radhe e pa përshtatshme. Përsëri është Korenica. Nuk e vren Drengashi krejt në fund tani, Kaltrin Seferi. Në qendër të Drengashi. Top mjafti mirë për Seferin, goditja! Shtylla shpëton skuadrën e Balkanit në këto momente. Në pozitë rregullt ishte këtu Kaltrin Seferi. Imposhtur ishte Stivi Frashëri. Nisët për para, Baftiu, 1-1. Zeka, goditja ti e fuqishme është kjo. Kërkojnë goditja këndi. Misaferët. Këtu merë fund sfida, 3 pikët e reja të skuadrës Balkanit në formë mjaftë të mundimshme ndaj Feronikelit, edhe pse lehtë